Situata është alarmante, vetëm ky ilaç po del efikas kundër COVID-19. Ja çfarë thotë mjeku nga Franca. Mjeku Erion Dobi, i cili prej 12 vitesh punon në Francë dhe aktualisht është në linjën e dytë të luftës me koronavirusin, në një intervistë për mediat thotë se trajtimi vetëm që ka dhënë rezultat deri më tani është ai me klorokinë. Ilaçi që është përdorë kundër malarjes ose për sëmundjet reumatizmale. Trajtimi më efikas që mendohet se ka rezultate është ai paraqitur nga ekipi profesor doktor Didier Raoul në Marseille. Trajtimi me klorokin, trajtimi që në rastin e rutinës përdoret dhe si trajtim antimalarje ose në rastin e sëmundjeve reumatizmale në doza më të ulta, është mbështetur në një studim kinez. Me këtë trajtim, arriti të ul nga rkesën virale nga 20 ditë në 6 ditë. Në krye të 6 ditëve personat nuk janë më të infektuar, ndërsa nga rkesa virale është ose zhdukur ose në titra shumë të ullët. Pacientët infektojnë më pak personat të tjerë dhe ka më pak shanset të shkojnë në komplikacionet të mundshme si që janë pneumonit. Periuda inkubacionit nuk është 14 ditë, por mund të shkojnë në 20 ditë, ka thënë mjeku.